A, te duc ciudichea? Păi, că te drept, măi galiț, s-că patru ndoni herbur si tyrilitim. A, tyrilit, tyrilit, ku te kam? Po ku e diti, măi galiț, do me than, tyrilit. Hajde, thua se tyriliti ka qen veç dynjaje. Dua të mbaj jo vetëm zi, po zi e më zi. Mbaj sa të duash. Dua të nëzi të gjitha. Panelat, shamit, qolapat, të gjitha më shoazgjë të bardhë, galico. S'kam shtetem kur ty nuk të hynë asgjë në kokë. Dua dhe moti të bëhë të zi, të qajnë, të gjithë të qajnë për të rilytin të amë. Kjo e të proj si duket. Po që faj ka moti më zënja galë që të nëzihët, po që tak si ratë ka njerëzi që të qajnë e të vajtojnë për të rilytin tënë. E janë në vete gala ime dashur, po kështu të qesh kushdo që të dëgjon. Si të duket shaka tyja, mos qesh të lutëm. E që të bëj? Po të qash edhe të vajtosh. Të qaj? Si të qaj? Ja kështu. Oh! Largojnë nga shtëpia. Po si t'ja bëj kur të më këndohet ndonjëherë? Të qash, edhe të vajtosh. Po si të qaj kur nuk më qahat? Në daq, mos daq. Shiko ku shtroket në desh. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si jeni, ajni mirë? Mirë, falënderit. Urdnoni? Kemi ardhur me i shprehen kushtlim zonjës për zotrion që ka vdekur. Në këtë kohë? Po. Vetëm një moment, pritni. Mirë. Kanë ardhur dy zotrin. Qysi e dyfi kanë ardhur që shohin. E si janë veshur? O... Po shkoj pra të shikoj si janë veshur. Shko, shiqo. Ajo mirë. Shkoj dhe e veshur një krejt me të zeza, dhe ndryshe nuk ju a bën ka vulgala e tyri lytit, a mërët vesh? Pse? Po shjeni se si jeni veshur, dojë të veshur një krejt me të zeza, edhe... Edhe të vini nesër ditën. Vetëm edhe një moment, pyti. Pyti, pyti, pyti. Zonjë, janë veshur me tesha të bardha, me kanfesa të bardhë në kokë, qorap të bardha, dorëza të bardha, këpucë të bardha, ripa të bardhë, çdo gjë në tash të bardhë. Thuaj se nuk i bëj kabull ashtu si janë veshur. Le të shkojnë të vishën me rrobe të zeza e pastaj në të vinë. Shko, mirë pra. Zonja Gol po thotë që duhet t'i ndroni dhe emrat. Po? Duhet të quhësh Gjingëz. Na morë dhe? E ti gjith Mëzen Gjyz, pra. Mëzen Gjyz? Mëzen Gjyz. Edhe këtë nesër kur të venit duhet të qani e të vajtoni, e jo të qeshni e të këndani. U kuptuan? Qani? Të qani. E, u mërë vesh? U mërë. Natën e mirë. Natën e mirë.
na prishit për. Dhe të njëni. Njësër mi, e të vini ditën, mos e janë i natën. Mirë, ju thash? Shumë mirë. E tani unë përshkoj të qaj atje. E ti ri regulloj e shtepin se nesër do të kemi shumë njerës. Po pse nuk rini këtu? Mund të qani e të vajtoni sa të doni, as kush nuk ju dëgjon. Jo, duhet të shkoj atje të qaj për të rinitin temë. Mërë, mus kaloj tërmend që shkrejta gaj. Dashka, ndaluzoj se tani unë ty të mësoj edhe më mirë. Për çdo ditë duhet të pish deri sa të dehësh, e pastaj lotët të vinë vetë. Shumë mirë më thua! Para darkës, para drekës, bën edhe para mëngjesit, duhet të pini e të pini deri sa të deheni. Filuat të qeshnje, mosni se atëherë dhe unë do t'ja kërcas këngës. Po, Zoja Gual, ju duhet të qani, të vuani, të vajtoni, deri sa të pëlcit një tërë. Nuk pon të qeshni, ju duhet vetëm të qani e të vajtoni. Me qeshët pa dashu, me qeshët më i galicë. Ju duhet të nxiheni e të katranoseni. Po dhëmbësh t'ju bëj. Duhet t'i nxini edhe ata. Për shembull me Gurkali. Gurkali? A nuk i keni parë ato gra, kur ju vdesin burrat se si ju nxihën dhëmbët? Po mamos qeshni, edhe duhet të më ndëgjoni. Ju duhet vetëm të vajtoni dhe të dilni vetëm natën, kur nuk ka hën, kur bie shi. Kur ka balë, vetëm atëherë duhet të dilni. E nëse të teke të martohësh? E atë mos ma thuaj tjetër herë? Prit njerë sa të mbaroj. Nëse të teke të martohësh, atëherë duhet të marrësh një burë të zi. Më mirë, një arap të zi. E kështu do të vajtosh, do të katranosësh për atë tyrilytin deri në fundë. E tani, gjë këtu, faleminderit shumë që me mësove, e tani përshkoj në dhomën time atje. Më baja në mend marifetin e dytë. Si? Gojën në kalanit. A, qka? Në kalanit?